është ka shqetsuar se sa kolegu që e foku, duke qenë se ju e njëni shumë mirë dhe strukturët e policisë, kënë qenë për shumë vite pjesë e saj. 6 drejtorë policie në 11 vjetë. Po, nuk është e vërtet që numri i drejtorëve të përgjithshëm të ndruar dhe i ministrave është i lartë. Dhe ka treguar që ka një lloj paqëndrueshmërie ndaj kësaj strukture, dhe askush nuk e ka kryer mandatin e plot në të gjithë këto vite. Dhe kjo tregon për problematikat që ka dhe zgjedhjet ndoshta që janë jo profesionale në momentin që i vendosim, apo nuk i lejmë ata për të kryer detyrat dhe misionet e tyre. Sa po iku ministri i brendshëm, balla nuk bëri vitin. Pra vazhdojmë të kemi drejtorë dhe ministra të cilët rrinë për një kohë shumë të kufizuar. Unë mendoj që zoti Rumbullaku është një ikonë e policisë, është një person i cili ka dhënë jashtëzakonisht shumë asaj, dhe zgjedhja e zotit Rama në drejtim të policisë, zoti Rumbullaku e qenë zgjuar, sepse për kohën që ai ka qenë dhe kohën që ai ka vepruar përveç aktivitetit që ka qenë në nivel të lartë drejtimi policisë, por nuk ka qenë e atakuar, po themi qoftë edhe nga opozita si figurë. Pra ka qenë një figurë e pranuar nga palët dhe ka dhënë disa herë dorëheqje, por nuk është pranuar nga vetë Rama largimi i Rumbullakut, qoftë për arsye shëndetësore, qoftë edhe për arsye të tjera të cilët mund të jenë presione apo momente të cilët ai mund të mos bëj dakord me disa drejtime të ndërhyrjes politikës në drejtim të policisë. Dhe unë mendoj që ky hap është hap ligjor, pra largimi i momental i tij mund ta kthej atë në garë, sikurse dhe çdo punonjës tjetër të policisë që plotëson kriteret ligjore, ministri i brendshëm mbi bazën e rregullores, po dhe ligjit, mund të ngrejë një komision ad hoc, ku kjo gjë do të bëhet për drejtorin e përgjithshëm, pastaj do të kemi një komision tjetër për zëvendës drejtorët e përgjithshëm dhe pastaj kjo stafet do të vazhdojë për drejtorët e drejtorive vendore dhe kështu me radhë. Pra është ligji, unë e kam pasur me kohë, se drejtori i përgjithshëm do të zgjidhet jo më pak se 3 kandidatë, zgjedhet mos jetë me preferencë apo do të jetë me platforma dhe drejtori i përgjithshëm duhet të merrte votat në parlamentin shqiptar dhe jo thjesht të vazhdojmë këtë gjë. Një nga këto ndryshime ishte shumë rëndësishme që ndodhi dhe më në fund kemi një drejtor i përgjithshëm që do zgjidhet me mandat 5 vjeçar, zëvendës drejtori i përgjithshëm me mandat 5 vjeçar, drejtues të drejtorive vendore me mandat 5 vjeçar, edhe pse nuk besoj se askush do ta kap dhe do ta gëzoj atë mandat 5 vjeçar me të drejtë rizgjedhje. Këtu ka dy gjëra, me sa e lexoj ose mundohem ta lexoj në rreshta ministrin e brendshëm. Ose duket si një vlerësim për zotin Rumbullaku, si një mbyllje, po themi, të drejtimit të policisë, dhe fjalët janë që mund të jetë zëvendës ministri i mbrojtjes, ose rikthimi i tij në detyrë mbi bazën e një konkurimi që ai ka të gjitha ato, po themi, parametrat maksimal të një drejtuesi dhe sigurisht në këto 3 apo 5 apo 10 persona i takon atij që do të renditet i pari listë që t'i japi të drejtë ministrit brendshëm t'i propozojë kryeministrit për emrin e drejtorit të ri të policisë mbi kriteret ligjore të përcaktuara tashmë dhe me ligjin e ri të policisë së shtetit. Zoti Sopta, kanë një pyetje të fundit, më pas zyrtarisë se di që keni angazhime. Një koment për punën e zotit Rumbullaku në këtë periudhë, si e vlersoni ju? Shiko, policia është si deti. Nga një herë e shef të qetë, por brënda i ka balët, i ka goditjet. Kemi dy loj levizjes në polici. Një që vjen nga brënda dhe lufta për karierë vazhdon tjetë e egrë brënda saj, por sigurisht edhe për balja e vetë strukturës policore me situatën e rendit dhe të sigurisë kombëtare. Ka pasur një 2013-2023, ku ka qenë niveli më i lartë i rezultateve të punës policisë, ka një punë të mirë të vazhduar dhe në periudhën që ne jemi, pavarësisht nga situata kriminale dhe vrasjet e ndryshme, të cilët themi apo jo është tronditur në përgjithësi opinioni dhe vetë besueshmëria e qytetarëve shqiptar. Dhe sigurisht që mund të kemi ndryshime, por këto ndryshime nuk i quajmë me rezultatin apo me rezultatet, por i quajmë për ndryshimet për shkak të zbatimit ligjit, i cili në momentin që miratohet brenda muajit shtator duhet të gjejë zbatim në të gjitha strukturat e policisë së shtetit. Dhe këto ndryshime vijnë jo vetëm me emrat e personave, por dhe me vetë strukturën, duke e konceptuar atë si drejtori të përgjithshme, jo një forcë operacionale, por një forcë menaxhuese, ku forca dhe kapacitetet e mëdha duhet shkojnë drejt departamenteve, ku në departamente duhet futen në ata persona të cilët kanë rezultate, por kanë edhe, po themi, kriteret e tyre të karierës, të gradës, apo të punëve dhe rezultatet e tyre në punë.
dhe kështu që do të ndryshojë dhe konceptimin ndoshta i vetë të strukturës së drejtorisë përgjithshme policisë, duke konsideruar atë thash një drejtim administrativ dhe jo thjesht një forcë operacionale.